Siba për një rast që personi ka vazhdimisht vezvesen në lidhje me Zotin, në lidhje me botën tjetër. Ne kemi thënë dhe herë tjetër që këto lloj vezvesesh, që në gjuhën shqipe do të thotë fiksime në mendje, nuk e dëmtojnë njeriu. Pra nuk është se e dëmtojnë fenë e tij apo besimin e tij. Një ditë po flisja me dikë që po qante. Thash, o vëlla, qetëso, se nuk ka asnjë gjë. Jo, po mu... A falesh? Po. Qa ke? Jo, po mu... Dhe të vinë më vëlla mendimet. Thash, kur të vinë mendimet, qesh? Qesh me të modë, thuj, unë të bilajmë në shetanë rajim, dhe lë bëj vrap. Edhe iku. Vinë menime, dyre e katë namaz, vinë menime, dyre e katë tjera, vinë menime, dyre e katë tjera. Dhe sa to shëjtoni lejat më abet se ka vetëm i Zot, e unë që po të bëj vezvese jam shëjtani. Pra, mbyte me adhurim. Thuaj, unë të bila më shëtë në vazhjim, amen të bila, unë të bila më shëtë në vazhjim. Sepse ti thjesht po të frynë shëjtani, të ti nuk duhet bish prej e nga cmimëve të shëjtani. Edhe tani ku isha në Zvicër, gjatë konferences, kur ishe një kohë që takova me njerëzit, merdi njerë, ishe shumë i trëndit. Kam vezvese, a duhet bëj rukje, dridhej kur ma thoshte. Thash asë gjënës duhet bësh, po më vinë, po pasaj se të vinë mendimin. E ke lënë namazin, jo, jenë regull. Jenë regull me abdesin, po, të që ke? Thuaj, unë dhubi lajnë në shetan rajin. Nëse jenë punë, boj edhe një normë tjetër plus, prej natët. Kaq, pa çështja është shumë e thjeshtë, nuk ka pse një ta stresoj veten e vet, ta ngarkoj veten e vet, po ndoshta unë nuk jam tamam besimtar, por derisa mbin këto mendime do të thotë se unë se jam besimtar tamam, do të thotë se unë me fenë jam shumë i dobët, unë nuk e di jam besimtar apo jo, thoshte njëoni me këto mendime që kam. Thash, po t'ishte puna kështu, ti pse erdhe në xhami me pyet hoxhën? Po ti ishte puna kështu, ty pse të dhem kaj shumë? Po ti ishte se ti je jo besimtar, atër nuk të intereson të fare me pyt hoxhën për këtë mesene. Që kjo mund tjetë dhe sprov. Kjo lë situate mund tjetë dhe sprov. Pra Allah e sprovon robin e vetë me këtë gjo. Për të parë saj sinqert është aji për të kërkuar qetësin dhe sigurin e besimit. Dhe në momentin që një ndjen dhimbje, ndjen shqetësim dhe i lutet Zotit, o Zot, o Zot, o Zot, vjen një moment që Zoti ja jep. Apo ti je i sigurt për i gjë, më fjalë, se besimi në këtë lloj situatë është më i fortë se sa gjendje qetësie. Besimi në këtë lloj gjendje, dhimbje, vezvese, ngacmime kështu mendore, shpirtërore është më i fortë se sa kur je i qet. Pse? Sepse në momentin që shejtani mundot me njërë me vezveset tila, do të thosë se shejtani për balë të njërë është duke thonë shpirt. Pra është arma e funi që shejtani ka me përdor të kënjëri ju, vezveset. Kërse kur njëri ju është i qetë, do të thosë se shejtani, edhe shejtani është shumë i qetë në këtë njëri. Kur njëri ju ka vezvese, edhe shejtani ka vezvese me këtë njëri. Pra është shejtani, kanë thënë dietarët, në këto dhe situate, me njërë si drita, si poqi para se digjet. Që jep një dritë fort, thudi që qërboni vaki, pastaj shuhet. Edhe njëri ju në këtë loj situate, përbalët me shejtanin, me armën e ti të funit, që ka shejtani kjo është, vezvesja. I dështon, sidomos kur njërë është në fillimet e fejës, dhe në fillimet e besimit, i vinë dyshimet për Zotin, po si mund tjetë, kur bjerë nuk, po kur ti falës, si falës, si mund tjetë, me lajke, pastaj i vinë dyshimet për kaderin, po jo, po që është e shkruar, po që shkruj për gjenem, ti këtë falës, ma ti kemi për përfundu më punë fare. Mua betet tila me fjallë që shejtoni lumë top, lumë ping-pong, volejbol, me njëri unë, lumë tenis, me njëri unë, talet me fjallë, ashtu si shtalet fëmija me topin. E ke pati topin për të janë e shfëmis në dorë, a pushon në jërë fëmija së luajt, nuk pushon asje së lodhët kur. Kështu dhe shejtani që e ka futur njëri në vezvese, kur nuk e len që të qetsohet. Dhe që duhet me bo? A unë dhu billahim në shejtani rëgjim, amen të billah. A unë dhu billahim në shejtani rëgjim, amen të billah, edhe kaqë. Falë dyre katë namaz,
shtoj istighfarin, edhe merë këtë si një moment i besimit fort të këti, dhe mos e vuaj këtë gjë shpirtërisht.